sa po kemi ngritur live në këtë pjesë të parë të emisionit. Zone Lirë sot është 589, sezoni 15. Unë më vete sa po ka marrë, jam a i stofit. Ja të zë, mos pini vera, pini kape të fëtot me qumësh të paparë. Ndërko, son të kemi dhe Ama Kapsul, pra Ama Express. Se të kemi një Express të paparë që më vonë shpitua, e qëhet Ambra, Ambra 7-8-9. Sponsor generali i emisionit, Vim që se në shikon. Sa më të kemi surpriza shumë. Por leta fillojmë nga fundi, sigurisht që në këtë emision ku gjërat e rënda ndodhin me pusqeshje, në këtë emision ku normalisht shumë gjëra thuen paraprakisht para shumë kohë para se ato të ndodhin, parashikimi është i papar, jemi si fallxor, shumë serios, por me buzëqeshje. Jemi duke pritur ndërkohë peshqit e mëdhenj, në janar, ja po themi në shkurt, ja e zëm në mars, po deri atëherë ne do vazhdojmë të jetojmë apo jo? Sepse mund ta shtym edhe pa peshq këto 2 muaj. E duke pritur peshqit e mëdhenj, duke pritur që të rregullohet në këtë vend një herë për gjithmonë uji dhe dritat, duke pritur që të na rrjepin nga taksa, siç po na rrjepin nga 1 janari që do vi, ne do vazhdojmë të jetojmë, edhe të luftojmë fort, nuk do i ulim krahët asnjëherë, nuk do fitojmë, do humbasim, por do luftojmë deri në fund. Duke pritur deri në atë çast, unë do zhvilloj sonte rreth 6 minuta një debat të papar, një fabul që më bën të ëndërroj, një fabul që më bën të shkoj lart në qiell, duket utopike, duket imagjinare, duket e paarritshme. Është e vërtet, personazhet janë të vërtet. Unë do ftoj në studio sot një princ, përballë një analisti dhe gazetarit i njohur, mik të këtij emisioni. Me pak fjalë, historia është e thjeshtë. A ka një mundësi të krijohet në Shqipëri, fiks në zemër të Myzeqes, një principat? Jemi në kohën ku shumë popull dua të ndahen nga vendet e tyre, duan të marrin autonominë, të krijojnë hapësirat e tyre, nuk duan më të jetojnë së bashku. Rasti Katalonjës, rasti i flamandëve, i Flandrës në Belgjik ku jeton Berti, rasti i Italis Veriu tani një autonomi dhe atje nuk e di në Zvicër ku jeton Loreta se ç'bëhet. Dhe e ardhmja është çamëria. E ardhmja që thotë, kjo është histori tjetër e çamërisë. Edhe kjo s'pëlqen ti. Kjo është histori tjetër, jo nuk thash gjë. Nuk pëlqen ti. A mund të krijohet principata e Libofshës sot në studio? Princin Aleksandër të Libofshës përballë Artur Zhejt. Se regarde sans y penser, je change de place. Les belles voitures, la rue qui vit, les jeunes, les vieux de tous les genres, toutes les classes. Sans bagage, je voyage, ne me pose jamais l'oiseau volage. Sans bagage, je voyage, ne me pose jamais l'oiseau volage. Dhe për të mos humbur kohë, Princ falenderi që më erdhi në studio, Jarl Ale de Basville, ose Jarl Alexander de Basville, ka qenë dhe herë tjetër në emisionin tim. Të gjithë ju që bëni këto momente që s'ju kujtohet, është e thjesht fare, është një personazh i bukur, shumë interesant. Unë e kam njohur shumë vonë. Jam prezantuar me të në fillim në këtë studio si fotografi, një fotograf profesionist i niveleve të larta që 20 vjet më parë ka bërë fotot nudo të Melanie Trumpit, të zonjës parë të Amerikës, gjë që media e mori në mënyrë masive vetëm një vit më parë, kur Trump u bë president, dhe që fotot e Melanis do në gjithandej, ishin foto i kështë bërë pikërisht Aleksandri që kemi në studio. Kësa radhe, sigurisht, Aleksandri nuk vjen si artist dhe si fotograf, profesionist, por vjen si trashëgimtar i familjes mbretërore, i cili ka disa kohë për përpiqet për të krijuar principatën e Libofshës. Sonte kemi 6 minuta Aleksandër në dispozicion. Ju kishit pasur dëshirë dhe kishit preferuar që të ftonit në këtë debat Artur Zhejni, i cili për të thënë të vërtetën, shumë i angazhuar jo vetëm me politikën e ditës, njeri i kulturuar, ndryshe nga
nga të tjerë që jemi njohur deri tani në studio televizioni, i cili ka marrë pjesë rastësisht Artur Zhej në këtë studio disa muaj më parë, duke të qenë qershor në mos gaboj, kur Egla, shoqja juaj, e cila është shtatzan në këtë moment dhe pritet lindjen dhjetor, ka qenë në këtë studio ulur në atë vend ku jeni ju, Zhej ishte në krah dhe u bë një debat, u improvizua një debat i pa programuar fare. Juve ju bëri përshtypje kjo gjë, edhe keni kërkuar Zhejn nëpërmjet mesazhi mua në fillim, pastaj arritët të takoheshit me Zhejn, ja ku Zhej këtu sot, dhe kjo meriton një dua trokitje. Ja ku e keni. Me sa kuptojmë, Princ Aleksandër, kjo është tema e Principatës me flamurin shqiptar? J'ai essayé de reprendre, les blasons héraldiques en fait de toute ma famille depuis le 8e siècle. Le lion qui est très important, comme Arthur le sait, qui a été le symbole de la famille depuis le 8e siècle. Et bien sûr, l'aigle à deux têtes qui représente toute la dynastie en fait des Wittelsbach-Habsbourg. Et du Premier Empire. Et de cet empire qui, bien sûr, englobe les Balkans. Et de ce fameux traité de Westphalia qui a détruit l'empire en 1800 États. Qui a détruit notre Europe. Et ce qui est très compliqué au genre de 1800 shtete. 1800 États. Voilà. Donc c'est très important de comprendre que l'Europe ne peut pas se recréer en 2 secondes si l'Europe a été détruite en 1800 États. Princ, para shtete pra, po sigurisht. Kam kënaqësinë shkruan Princi, kam letrat që dërgojnë Princin në atë kohë, Robert. Ftesën se kalon. Kemi ftesë po. Jagu, një sekond, para se të themi se dizajneri, të themi e përmbajtjen. Princi na shkruan, kam kënaqësinë të ftoj Sir Artur Zhejn, Sir, sa bukur. Zhej, s'ka për ta bërë njeri këtë ftesë. Sir Artur Zhejn, Sir Artur Zhejn. C'est la manière de vous inviter et parce que j'ai beaucoup de respect pour Arthur et beaucoup de respect pour toi, Arthur. Ariane. Et nous les autres, pas du tout. On s'en fout. Pour vous. Robert, tu sais très bien que je t'adore. Robert, e di shumë mirë që t'adoroj. Merci. Pra, Artur Zhejn të marrë pjesë në një intervistë të këndshme të kryer dhe orkestruar nga Sir Arian Çani, për të dhënë një mesazh të fitores dhe vizionit të një shpresë të re për një Evropë të bashkuar dhe optimiste. Ndërkohë ne do ta ndajmë Evropën me këtë këndodhje. Je sais pas pourquoi tu parles de l'Europe, de l'Union européenne, alors que nous, on veut la diviser, là, avec la principauté et tout ça. Non, un peu. Non, on veut créer une vraie Europe fédérale. Comme on avait un empire et on veut recréer cet empire. On veut recréer cet empire. Cet empire, il est important. Et après le mur de Berlin, c'est cet empire qu'on veut les recréer. C'est très important, justement. Et on a discuté avec Arthur la dernière fois. Il est important, justement, de recréer cette Europe. Parce que cette Europe de l'Est et de l'Ouest, elle est une seule Europe. Princi Aleksandër, atëre, para se t'ja fjallën Arturit, ose më mirë, tani t'ja fjallën Arturit, pyetja që unë kam shtruar sot në ekran, duke qenë se koha nuk na premton për të futur me themel çështjes së mbretërive, nuk do kishim kohë, shqiptarët që na shohin këto momente, dhe nuk janë pak, Princ Aleksandër, janë kurioz të dinë qëllimi juaj në fakti thjesht cili është. Ju doni të krijoni principatën tuaj dhe keni vendosur ta krijoni atë në Libofsh. Lajmi ka dalë tashmë nëpër media gjithandej, por përfitojmë nga rasti që kemi këtu sonte të gjallë, on cher et on os, përballë Artur Zhejt, i cili nuk është shumë i qartë për këtë gjë, bile ka objeksionet e veta, dëgjoni tani. A është e mundur një principat në zemër të Myzeqes, në tokat më të bukura të Shqipërisë, në Bregdet, që fillojnë në Libofsh, vazhdojnë deri në det, ne do shohim dhe video, Ledio i ka atje, video ku ju keni takuar popullin e Libofshës, janë 11.000 banor në atë komunë.
A është e mundur dhe në qoftë se ju mendoni që po, a mendoni se do ta lejoj Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, që kjo të ndodhi, që kjo gjë të bëhet realitet? Alors, vetëm sa më shkurt përgjigja Princ, me qëllim që të ketë një debat me Zhejin, ë? Zhej, të lutem, hiqet celularin. Mundohet janë ndërpresësh mesazhe për Princin edhe mundohem, më fal. E di po, mundohet janë ndërpresësh fjalën Princit, nëse e shikon. Tani fillon, koha fillon. Tani filloj Zhej, filloj. 21-16 minuta. Jepi Princ. Ndërkohë po shohim ca foto. Alors, c'est tout à fait possible Është gjithmonë e mundur de créer la të krijuar një principauté principat, Dë Libovsh. Principauté Dë Libovsh. një principat në Libovsh. Ai fol dio. qu'on bien sûr on nommera d'une autre façon. Ah bon? Ça sera pas comme ça? En mémoire Të vendosim në emër à mon ancêtre Charles d'Anjou et në memorie të mbretit Charles d'Anjou et à Skanderbeg, dhe të Skënderbeut et donc du prénom de Skanderbeg. dhe emri i Skënderbeut. Mais il est tout à fait possible de créer Është la gjithçka e mundur principauté për të krijuar një principat. dans le développement que mon grand-père a fait avec le Në të prince gjithë Régnier à zhvillimin që Monaco. gjyshi im me princin Régnier ka bërë në Monaco. C'est un accord entre Monaco, quand il y a eu l'accord entre Monaco et la Kur France. ishte akordi midis Francës dhe Monakos, Ça a été un pays, Monaco, qui a Ishte été një vend- frontière sans frontières. ishte një vend me kufi dhe pa kufi, Et c'est un produit économique et dhe ishte një politique. produkt ekonomik dhe politik. Ça permettait aux investisseurs et Mund të de venir investitorët të vinin donc à Monaco, në Monaco, Ja prit. donc d'investir sans taxe, të investonin pa taksa, de devenir résident, të ishin rezident d'acheter en même temps për të blerë në des të njëjtën maisons, des kohë terres, shtëpi dhe toka, d'investir à l'intérieur du pays, për të donc de investuar Monaco, qui ne brenda faisait que 2 kilomètres, Bien sûr. et d'investir dans le pays de la France, c'est dhe ce qui për të était l'échange investuar avec De Gaulle, në Francë, Që ishte shkëmbimi me De Gaulin. dans l'électricité, dans l'eau, Në dans le elektricitet, développement në agricole ujë, et dans les në nouvelles structures agrikulturë dhe technologiques, në teknologjinë e re. comme les sociétés comme Airbus. Si shoqëritë si Airbus. Donc le développement a été un win-win situation. Zhvillimi ishte një win-win situatë. Win-win për ata se kupton është që do të thënë përfitojnë dyja palët. Të dyja palët. Të dyja palët fitojnë. Voilà. Aussi bien pour Monaco que pour la France. Si për Monakon dhe për Francën. E shumë interesante kjo që bëri Princi tani, se për gjithë ata që nuk e kuptojnë se për çfarë jemi mbledhur, thjesht na çojnë në Monako, të gjithë besoj kanë rasti shkojnë në Monako, është një komunë e vogël, po ta shohësh edhe në hartë. Rasti shkojnë në Monako. Jo, shumë shqiptar tani që s'kanë më viza i kanë. Në një rande i bregut të jug lindjes Francës. Ose Monte Carlo, ose? Monte Carlo, pra, kur them Monako është Monte Carlo, është një fshat i vogël me ca pallate të mëdha. Et bien sûr, Monaco représente que 2 km². Monaco prezanton 2 km². Përfaqëson 2 km². Et représente plus de 10 fois le GDP d'Albanie. Dhe përfaqëson më shumë se 10 herë GDP-n e Shqipërisë. GDP-n e Shqipërisë. Et représenté aux Nations Unies comme une force internationale. Dhe prezantohet në Kombet e Bashkuara si një forcë internacionale. Une force importante au niveau des NGO parce qu'elle est représentante de la Croix-Rouge. Që prezantohet në Kryqin e Kuq. Donc, elle a un vrai développement et un vrai développement stratégique. Është një vend strategjik për zhvillimet. Zhej, ty të duke sikur është i gjatë, po është përkthimi që ty fishon kohën. Princ, nuk ju përgjigjet pyetjes. A mund ta lejoj ju e kuptuam që ju doni ta bëni principat në Libovshës, doni ta quani ndryshe, jo Libovshës. Do na i thoni mes të duket deri në fund. Po nuk ju përgjigjet pyetjes. A mendoni që Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, i cili duhet thënë është i plot fuqishëm akoma në këtë momente, mund ta kapërdi këtë gjë, mund ta gëlltisë këtë gjë dhe t'i japi dritën e jeshile që kjo të ndodhi? Por një sekond, para se të flisë ju, Artur Zhej. Artur Zhej, si qeshte. Je t'arrête merci beaucoup, Ariane. Non, mais de rien. Artur Zhej, i cili është një italofon, zonja zotri. Atë, pasere ka qef flasi frëngjisht. Praktikisht. Ndonjëherë. Henry. Praktikisht, ajo që shpjegoj duhet t'ja përkthej pak shqiptarëve konceptualisht, atë që Princin, të cilën e falenderoj shumë, se ka zgjedhur emrin Aleksandër për të respektuar Gjergj Kasiotës Skënderbeu. Sepse Është emri vet Aleksandër. Jo. Po. E ka të shkruar tani të thotë jo. Do në emri i ri si princ i Libovshës do të Aleksandër. Oh? Po. Në respekt të emrit të Gjergj Kasiotës Skënderbeu që Iskander nga... Vjen nga Iskander Aleksandër. Iskander është përkthimi islamik i Aleksandër. Ah, dakor. Pa vre? Skanderbeg, Alexander. Alexander. Okej.
Dhe që kuptohet që është edhe, se thua, ka një ngjasim të afërt me Aleksandrin e Madh të gjitha kohërave. Kush nuk do ta donte këtë krahasim. Okej. Tani, me dy fjalë mund të themi këtë gjë që duke shpjeguar çfarë është Monte Carlo. Monte Carlo është, ose ka qenë për shumë vite një offshore. Çfarë është një offshore? Një qytet-shtet, më shumë qytet se sa shtet, por me gjitha tagat e një shteti, ku bankat i japin llogari një princi, siç është rasti i princit Libofshës, që ka një dinasti dhe që bëjnë një GDP pra të ardhura për frym sa 3 fishi Shqipërisë. Pra nëse GDP-n e Shqipëria ka 9 miliard euro në vit, 27, 30 të deklaruara. Sigurisht. Të mund të jenë dhe 170 tjerë pa deklaruara. Sigurisht. Kjo thot, këto vende si Franca, Gjermania e tjera, për t'i bërë që konkurencë Zvicrës, ranë dakord që të krijojnë Franca, Monakon, ku të shkarkojnë parat gri. Gjermania, Liechtensteinin, sepse gjithë vendet e mëdha kanë nevojë të kenë një... Exactement. Ku të shkarkojnë parat gri, se nuk do të mbasen ato parat. Ja shikoni hallin që kanë tani me parat e hashashit dhe gjithë në Shqipëri. Zi ku t'i shkarkojnë. Parasa fiskale. Nuk kanë. Disa parasa fiskale. Tani, problemi është, pse unë mendoj që do t'a ketë vështirë Aleksandri, princi Joni Dashur, sepse Shqipëria në vetvete është një offshore. Pra është një vend ku bankat nuk japin llogari askujt përveç se atyre që depozitojnë parat aty. Pra në momentin... Ndoshta jo të gjitha bankat, për të qenë korrekt. Jo të gjitha bankat. Pjesa e bankave... Do një aty këtu, ose... Prandaj, do t'a luftojnë princin. Do t'a luftojnë sepse ky do t'a legalizojë offshore-in. Edi Rama thua ti, as i shkon në përmendje që ta... Jo, te Edi Rama ka një problem tjetër. Ma kjo më intereson. Fjala popullore shqiptare thot, 2 princa me i kotec nuk rinë dot, sepse vrasin njëri tjetrin. Hyta. Ky e ka sfiduar në honor. Ai mund të aftojnë një duel, flasin me kodet kalorsiake. Në qoftë se dhe ai është kalorës me origjinë asburë, se dhe ai ka një lidhje me mbretin, ish mbretin shqiptar. Sepse gjyshi vet ka qenë në oborrin e mbretit tonë. Pra, në moment saktuar ai ka një sharm të prardhjes monarkike. Si për koincidencë kam dhënë, se dhe gjyshi im ka qenë major në oborrin e mbretit Zok. Jo, s'keni lidhje gjaku. Me kë? Me mbretin? Po. Jo. Asrama, nuk po flas, nuk flas për spekulacion. Ka qenë thjesht në punës. Nuk flas për sekull, tham për aromën që trashëgohet genetikisht nga brezi në brez. Më kupton këtë them. Pra, dy gjela me i kotec, apo me i shymez, apo me i bache nuk në dot. Zhej, atër albi mua bet seksi, së bëjës kjo mua bet, është e kotë vazhdojnë principat në atër. Vërtesa ti thua që në qoftë se është e vërtet kjo një thua atër, atër është e kotë që Aleksandri... Jo, Aleksandri mund tjetë gjeni që e mund tjetërin, a e mund të pranoj sfidën. A ti mendojnë ti mendojnë që personajë që i kemë përballë tani duhet i futet një lloj sfide me Edramën? Po të bësh princ, nuk është një gjë pas sfide, janë. Mund të ketë pasojë. Princ është sui generis luftëtar. Il n'y a pas de guerre possible. Nuk ka luft. Parce que luft në kuptimin metaforik. Dans la monarchie, de toute façon, on est au-dessus des partis. Ne jemi mbi partit. On n'est ni de droite ni de gauche. Et c'est justement le symbole de la monarchie. Dhe ky është simboli i monarkisë. Edhe Rama është përtet majtës dhe djathës. C'est la même chose. Jamais... A ne thash prince unë andi. Bien sûr, mais jamais, on en a discuté, jamais on se mettra au niveau d'aller se battre. Mon intérêt à moi personnel, c'est aujourd'hui, et j'en ai parlé d'ailleurs avec mon parrain qui est un des grands financiers de Wall Street et de toutes les banques internationales, c'est de faire évoluer le monde. On n'en est plus aujourd'hui à se battre entre coqs. Et je pense que Mohamed Ben Salman, Al Saoud, en Arabie Saoudite, et tout le monde en est conscient, on a un vrai problème de pollution internationale, on a un vrai problème économique qu'on voit en Albanie avec un chômage à 40%, un problème économique financier dans les Balkans, il faut le résoudre. On ne peut plus s'arrêter à dire... Rezultët do ta zgjidhim. Voilà, on peut plus s'arrêter à se dire
voilà, on va faire les coqs, on va faire du Parlement, on va faire des promesses. Il faut faire des actions. Falë, po, princi po nga to një gjë, bëhet fjalë për princin e Libovës, jo të Shqipërisë. Kujdes. Kujdes, se po duket se po dalim përtejt që tani, pa vendosur këmbën në Libovës, e more gjithë Shqipërinë në vizionin tënd. Është, kujdes, unë mendoj, nëse... Non, moi j'amène, mais je suis d'accord. Folje për gjithë Jam Shqipërinë? dakord. Moi je suis d'accord. Moi j'amène des propositions. Ti ndërto parajsën e Libovës dhe pastaj them unë. Shqipëria të vjen mbrapa. La question de certaines personnes politiques et économiques qui m'a été faite ici en Albanie, ça a été, on est d'accord avec Libovša, mais qu'est-ce que vous allez faire pour l'Albanie? J'ai dit, tout ce que je pourrais faire pour l'Albanie, et ça a été la question d'ailleurs, même en Serbie, en Tchéquie, etc. Një sekund ta përkthej, ta përkthej atë që thot princi. Jo, pse ky beson. Nuk ka kuptim. Nuk mund të besoj ky. Ti lutem. Po Henri, vazhdo përkthehet, lutem. Po fal, po. Është një njëjti problem që ka pasur në Serbi dhe në vende të tjera. Jo, fal, u tha ajo që tha princi që njerëzit i thonë mirë për Libovën, po çfarë do bësh për Shqipërinë? U tha në përkthim? Se problemi është ky, do të vetëm një ndërhyrje pastaj do të princin të vazhdoj sa doj. Është ideja këtu që kjo shenjë e shqiponjës si kanë austriakët, domethënë. E kemi dhe ne, vjen është edhe simboli heraldik i Bizantit. Pra, ne kemi qenë pjesë e perandorisë bizantine, princ. Dhe bizantinët janë shumë të famshëm për një gjë shumë madhe. Janë të famshëm për dy fytyrësi, përveç të tjerave. Do thot, kur thuhet në perëndim bizantin, do thot mashtrues. Ka ngelur kjo, përveç se kulturali, është një nga kuptimet e shtatë, apo jo, më miraton? Je dakord? Okej, se mos... Pra, këta gjithë kanë thënë ty që mirë Libovshën, por në rregullon Shqipërinë, kujdes princi im, mund të jenë mashtrues, sepse duan të sabotojnë pa filluar ke Libovsha. Mund të jetë një konspiracion. Maybe. Non, c'est-à-dire que ton discours, il semble un peu général, quoi, comme si tu partais dans une aventure nationale, alors que non. Non, en fait, pas du tout. Non, ce que je dis, i tha që duke si ku po bën një përpjekje kombëtare, në fakt përpjekja është lokale, do të bëhet thjesht principata e Libovshës. Je ne suis pas fermé à aider për të ndihmuar. Pjesën tjetër të Shqipërisë. À aider. Oui. À me positionner. Et on en a parlé. Si par aventure, une personne à Vlorë, par exemple, me disait j'ai besoin d'aide, je l'aiderai. Même s'il n'est pas dans la principauté. C'est justement le but de Monaco a été d'aider, par exemple, les Français hors frontières. L'autoroute de Saint-Tropez a été construit avec de l'argent de Monaco. Autostrada e Saint-Tropez është ndërtuar me paratë e Monakos. Po princi, po kujdes. Në një vend që ka shomazh 40%. Monako paret kollaj, atë thoj. Në një vend që ka një papunësi të nivelit 40% si juve e denoncuat dhe keni mërzitur tashmë kryeministin e këtij vendi shumë. Jo, nuk mërzitet ai. Ai thotë që nuk janë. Më pak, ai thotë 20. E dyfishoi princi, filloi bëri politik direkt. Praktikisht i thonë, në Libovë do të vinë 500.000 shqiptarë që kërkojnë punë. Do thotë na ndihmo princi. Çfarë do bësh? Do kërkojnë pasaportën. Ajo pastaj vjen më pas. Do kërkojnë pasaportën e principales. C'est vrai. Et de bëj një parenthèse vogël, se më veti mendja. Non, pense. C'est quoi cette croix là, putain? Moi, ça me rappelle quelque chose. Ça, c'est un. Tu veux pas la montrer là? Non, mais ça, c'est un accord aussi qu'on doit avoir. Encore une fois, c'est l'accord qu'il y a eu entre Monaco et la France. Justement, ça a été un accord justement entre Monaco et la France. Mais l'accord qu'il y a eu entre Monaco et la France est un accord qui a été vraiment précis. Il doit y avoir un accord entre justement la principauté et l'Albanie pour développer ce concept politico-économique. Në vizionin tënd,
Libofsha është Monte Carlo për ty dhe Shqipëria është Franca. Mendon që eksperimenti Monte Carlo Francë mund të shkoj dhe në eksperimentin Libofsh Shqipëri? Il peut y avoir beaucoup plus que ça. Mund të ketë më shumë se kaq. Parce que Monaco avait un très gros problème. C'est Monaco kishte një problem shumë të madh. Je le connais très bien, étant donné que c'était mon grand-père et différentes personnes qui étaient dans mon enfance qui ont participé à ça. Monaco est 2 km. Et aujourd'hui, il fait 3 km 2. C'est-à-dire qu'ils ont agrandi Monaco avec la marina. Ça a été un développement énorme. Mais il faut savoir, grâce aux Nations Unies, extraordinaire à Libofsha, c'est l'agriculture. Ce qui n'existe pas à Monaco. Et l'agriculture, j'ai fait un travail sur l'agriculture là-bas. Elle est extraordinaire. Pourquoi? Parce qu'on a un vrai problème d'agriculture dans le monde aujourd'hui. Et l'agriculture organique, et qui représente une possibilité économique et financière énorme aujourd'hui dans le monde. Unë nuk mendoj që Libofsha do ketë një boom kaq madh ekonomik duke shitur domate, tranguj, kastraveca, do të thënë postan organik apo lakra organike, në qoftë se aty prins nuk ke garancinë që do ndërtosh disa gadacela të cilat do të Gadacela? Ta mbaroj pak të lutem kundër vizionin tim. Disa gadacela. Monaco, është në moshën male, jo është fush. Ore, po është në malë Monaco, prandaj. Fal. S'kam pas territor, Allah. Po jo më ne e shtym pak, se se të Jo. Një sekundë. Pa të graciel, si të ble. No. Po pëse më të pret, Orian, dëgjo. Se se qohë miki nga mision. No, pa il graciel, pa il graciel. Nuk ka gradaciela, ja. Një sekundë. Unë mendoj. Ku të huazohen hapësira. Një qeshni, po e keni ka bëjë qeshni, falë. Ku të huazohen disa hapësira për banka të mëdha, princ. Sepse suksesi i Monte Carlos janë bankat dhe kazinoja. Ti duhet ndërtosh, nëse është simetrik, do të bësh banka, kazino offshore, port për jahte dhe vend de pune pa limit. Non, la SBM qui a été créée. C'est quoi la SBM? La Société des Bains de Mer. La Société des Bains de Mer. Il faut traduire ça, putain. Non, la société qui représente en fait l'État de Monaco. Oui. Dont le principal actionnaire est donc le prince régnier et des actionnaires qui sont différents, qui sont divers, dont mon grand-père Guy de Rothschild et donc il y avait évidemment Aristote Onassis qui a été renvoyé à un certain moment. Cette société, elle a effectivement créé à un moment donné le casino. Le casino ne rapportait pas d'argent. Il est évident que Monaco a été créé par la finance. Il est évident que mon but, c'est que la principauté vienne un lieu de finance. Et d'implanter dans la principauté, comme le canton de Vaud, où j'ai grandi en Suisse, comme tu l'as très bien dit, hein, que ça devienne un haut lieu de la finance internationale. On est d'accord, mais que ça devienne un haut lieu de la finance onshore et non pas offshore. Donc, c'est-à-dire avec des taxes, avec des taxes qui facilitent l'investissement, donc et qui déterminent et qui donc où justement le canton de Vaud permet. C'est quoi le canton de Vaud en albanais? Loretta? Cantoni Vos, është ku është Lozana si... Le canton de Vaud a cette possibilité et cette opportunité comme le Delaware d'être des sociétés, des États qui sont
onshore et non pas offshore. C'est-à-dire Kompani që janë onshore dhe jo offshore, që janë et qui n'ont pas cette problématique. Kujt ja paguajnë taksat të bankat? À qui vont payer les taxes? Ils payent des taxes, c'est-à-dire une TVA, une sale taxe, une TVA, TVSH. bien sûr. Ils Kujt ja paguajnë? Principal? Oui, mais à qui? Il paye à qui? Principal. Au gouvernement de la principauté ou au gouvernement du canton. Qeverisë Principatës, po çfarë? Principatës. Ils payent des taxes sur le trading, Nuk është pak ajo de la finance. ajo shumë, po dëgjoj, princi im. Sa bukur I thot Xhej princi im, Les commissions bancaires sont telles janë të tilla que ça ramène Do keni tellement një d'argent. traktat vasaliteti me Tiranën zyrtare? Do shpalleni si principat vasale, pa do t'i nështroni një traktate, apo do keni marrëveshje si dy shtetet barabarta? Shumë e rëndësishme kjo. Shumë. Vasalitet do thotë nështrim. Dhe do t'jepni dhe shtetit shqiptar një fit vogël nga fitimi I madh I transaksioneve bankare? On peut avoir tout à fait une salle des marchés et avoir tout à fait une garantie totale avec les salles de marché de Londres et de New York. Mais tout peut être totalement légal et tout peut être transparent. Parce que, justement, si j'en ai parlé aux Nations Unies et même avec la communauté européenne, tout peut être totalement légal. Et justement, c'est une opportunité pour les Balkans et le développement des Balkans. Il suffit justement de faire un pas en avant et de développer et de montrer. Il ne faut pas oublier qu'après la Deuxième Guerre mondiale, vous ne connaissez rien. Keni kontrata pararendse me bankat mëdha që kanë nevojë dhe dëshirë të vinë në principatet e arshme të Libovshës? Oui, j'ai déjà des contrats avec des banques qui sont prêtes à investir. Edhe një pyetje tjetër. Do mendoni të bëni një port të madh jahtash në Liban? Po patjetër, ja, të do them unë, se po shoforën. Oui, j'aimerais faire une marina privée. Do të bëja një port privat. En fait, pour être très honnête avec vous, tout le monde, la marina qui devait être faite à Monaco et qui ne peut pas être faite à cause des problèmes que vous connaissez, qui est en fait un problème simplement de place, qui a été interrompu donc, juste avant la mort de Régnier. Ça serait l'idée de le faire à Libovcha, en fait. Et de reprendre le projet de la marina de Monaco et de le faire là-bas. Promenade des Anglais aty, besoj. Promenade des Albanais. Ajo është e Nisës. Po nuk e të afër janë. Est-ce qu'il va avoir un promenade de l'Albanie? Il vient për të qeshur sa mais ça serait une possibilité extraordinaire aussi de développer une zone justement éco. Parce que l'idée... Do ketë një hélioport, c'est aéroport s'ka mundësi. C'était l'idée si vous vous rappelez, c'était l'idée quand même de Monaco de créer un système éco-zoologique et de créer aussi une école avec la marina en dessous, de développer... Hélicoptère, do më thënë. Bien sûr. Ah ben oui, évidemment. Nga jahti deri aty kushtërinë ecën me varg. Il est évident pour les gens riches, il faut... Unë po fati kryer. Është duket... Ore, debati është si kur jemi, sikur është bërë. Nga I pyetja është, kjo është perla. Il faut qu'il y ait des investissements. Il y a un aéroport de l'armée qui n'est pas utilisé à FIR. Il faut absolument qu'il soit réutilisé. Keni menduar për kushtin e këmbimit të monedhës principatës? Me dollarin... 068, me jenin... 068, 20, 02, 868, ndërkohë që Zhej po bën pyetje. Pyetje pa fund do vinë Zhej dhe në mesazh. Ka shumë rëndësi ta bëjë. Si do të jetë kursi këmbimit? Kuptove pyetjen? Change. Sepse mund të krijohet mund të vinë këto mafia e trafikut ndërkombëtar financiar në
il faut une plateforme économique et financière qui tienne la route. Duhet një platformë ekonomike e financiare që të funksionojë. Donc, il faut absolument une monnaie Duhet një monedë qui soit une monnaie. Aujourd'hui, il y a des monnaies, par exemple, qui ont une vraie valeur. Që të ketë një vlerë vërtet. Et il faut absolument qu'il y ait une monnaie qui ait une valeur. Që të ketë një monedë me një vlerë. Do ketë me portretin tuaj dhe moneda, apo me portretin e principatës? Ai s'ka vara avec votre portrait ou... Effectivement... Alexandre Madhe Macedonisë i prisë moneda në fytyrën e vetë. Non, mais ça ne m'intéresse pas d'avoir mon visage sur une monnaie. Je préférais mettre Skanderbeg sur une monnaie. Të vendosje Skanderbegu në një monedë. Pour être honnête, je préférais mettre l'héros national sur une monnaie. Mais mettre une monnaie qui correspond à une vraie valeur qui soit respectée par les Nations Unies et par le FMI et par la Banque mondiale. Princ Aleksandr, më falë gjej. Më shkoj një mesazh njëri më thot, më falë thot, po kam përshtypjen se ky është tamam plani i Ramës. Pra, pra, Aleksandri, një sekundë, tani unë po lexoj. Aleksandri është marrëvesh. Aleksandri ka bërë një marrëveshje me Ramën dhe është, më thot, mesazhi duket sikur do të na bëjë besojmë sikur nuk i ka bërë marrëveshje me Ramën. Po çfarë interes do kishte Rama të krijojë Principatin e Libofshës? Se këtu fillon një debat i papar. Është një mision tjetër. Ajo është do kërkoj azil. Hajde ke 360 gradë se bisedojmë aty. Dakor, atëherë Princ, para se të vimi këtu, pyetje pafund te numri që menaxhon Sofia 068 20 02 868 ose reagimet në faqen në Facebook, faqen zyrtare të emisionit në Facebook Zonë Lirë që le të tregon tani ja ku është, ose në Twitterin tim personal, Arjan Çani mund të përgjigjen, mund të lini përgjigjen tuaj për pyetjen që është shkruar atje. A ka mundësi të krijohet Principata e Libofshës dhe a do jetë Edi Rama dakord për krijimin e kësaj Principate, siç është për shembull Principata e Monakos dhe shumë të tjera nëpër Europë. Princi Aleksandr është sot për ballartu zhejt, pikërisht për të hedhur dritë dhe për të kuptuar përpjekjet ku kanë ngecur ato dhe është e mundur kjo gjë. Situata duket shumë optimiste, ndërkohë që duket nga ana tjetër se kemi të bëjmë me një utopi, Zhej dhe Princi po flasin si kur Principata është gja e krijuar. Pyetën dhe kjo është një fabul që të bën të ndërosh. Ndërkohë pyetjet Princ më beso, janë pa fund mesazhet dhe janë pa fund dhe nuk di këtë zgjedh. Po për shembull njëra që më bën të buzëqesh Zhej, Loreta Robert, një nga pyetjet është, të lutem Marian më thot, pyete Princin Aleksandr, a do kemi në Principatën e Libofshës, a do kemi bordello? Zhej. Në Shqipëri për shumë bordello nuk lejohen. Dhe maison publique, quoi. Se akoma nuk ka në Shqipëri, do ishte përgjigja. Des stars. Des célébrités? Non! Des bordels. Des bordels. Des bordels? Oui. Est-ce qu'il y aura, à la possibilité de Libofsh, des bordels ou pas? C'est des questions qui viennent des bordels, comment ça? Mais des bordels là où il y a les nanas et où on baisse, putain. Les femmes, elles se prostituent. Non? La prostitution? Oui. J'ai pas pensé à Des maisons closes. Des maisons closes. C'est comme un douar, t'as dit. Des nightclubs. Ok. Pour moi, personnellement, comme en Suisse, moi j'ai grandi en Suisse. Pour moi, du moment que évidemment que ce ne sont pas des... tout doit être légal, contrôlé par l'État, et tout doit être un business. Je vais être très honnête. Je suis pour la liberté du cannabis comme Juncker, qui l'a libéré au Luxembourg, en Hollande, dans les pays des États-Unis. Parce que... S'il te plaît, un peu plus lentement là, comme ça on aura la traduction, parce que sinon... Jam dakord si Junckeri me kanabisin. Junckeri është pro legalizimit të kanabisit. Në Luksemburg dhe në Europë. Parce que ça permet de faire un business et de couper. Mundet të bëj një biznes. Et de couper donc du coup évidemment les mafias. Dhe mund të bllokojë gjithë mafien. Et de créer donc justement des sociétés, des structures. Struktura dhe kompani që janë të kontrolluar et de créer des impôts. Dhe për të krijuar taksa. La prostitution, c'est la même chose en Suisse. C'est contrôlé.
Prostitucioni është njëta që në Ase është e lejuar në Zvicër prostitucioni? Është i lejuar prostitucioni në Zvicër? Vërtet? Bravo Zeranët. Është i pastër, është i kontrolluar, po? Është i pastër, i kontrolluar. Et elle permet... Ka licencë? Elle permet aux femmes et aux hommes... Dhe mund të ketë... Jo, i lejon burrave dhe grave, femrave dhe meshkujve, de faire ce travail dans une légalité... që të bëjnë të punë brenda ligjit, pra të legalizuar, ndihmoj dhe unë pasere. Sans pa pas nevojë për sekser, et en plus de payer des impôts. Edhe sigurisht mbi të gjitha të paguajnë dhe taksa. Voilà, donc pour moi, tous ces systèmes doivent être légalisés. Për mua që ky sistem duhet të legalizuar. Tani ka një pyetje Loreta dhe Berti, por para se të vijë pyetja, të gjithë jemi këtu, bëjmë një xhiro urgjent, Ledio, se tani është momenti, i kam qenë rast të ftuarit e mi sigurisht me kafa, me kështu me kafe, me ama ice coffee, me kafe të qumësh me... Cili tjetër kështu. Me qumësh të ftohtë, ndërkohë, Ambra, së 18, uj për princin në Sofi, së vjen turp Sofi, ke lënë princin pa uj, Sofi. Edhe Bertin pa uj, ke lënë dhe Loretën pa uj, Sofi. Pa uj, pa kafe mua, pa kafe. Jeme ti, Sofia. Vetëm zhejti ke dhënë uj. Të ka hedhë thirën zhejja për Ajo e pa të kja kërkon. U bë me të kërkuar të dhe. Ambra së 18 quhet, është sponsor generali i emisionit, po. Ky është momenti, do ta keni në shtëpinë tuaj urgjent. Ambra së 18 me çmim promocional vetëm në Neptun nga 15.990 lekë. Tani ju e kapni në Neptun me 11.990 lekë. Bëjeni tuaj, vetëm në pikat Neptun në gjithë Shqipërinë. Nxitoni pa sasia është e limituar. Nami tek Ledio. Nami tek Ledio. Tegu feston 6 vjetorin, Ishte blokuar që dje rrugat e Tegu, ishte pa mundur. Ja shiko, Ledio, kapi qik publikun, po më mbajnë pankartat e Tegu të bërduar. 6 vjet tek ullje dherë në 50%, madje dherë në 70% ishin disa dyqane, po kujdes, vetëm të fundjavë zitoni. Mundësi e pa parë për bler më lirë në Zara, në Massimo Duty, në Mango, madje edhe dherë në 70% më lirë tek LC Waikiki, 50% urje në gjithçka në Neptun, në Spar, dhe në 60% urje në Jumbo po bleve, 3.000 lekë fiton një dhurat dhe me radhë në dyqanet e Tegut, pyetën Nami, shkoni në tek.al për të parë gjithë ofertat, ullje dhe qef në Tek, Marcela Qibukaj, Kamela Islamaj dhe Eugen Bushpepaj, këndojnë nesër në orën 18:00, ndërsa të dielën në orën, kujdes, 18:00 gjithashtu, dhurohet një Volkswagen Polo i 2017-ës në orën 6 dhe shorti Mosaro. Ka shumë të të t'jesh atje prezent për të marrë makinën, fiksohemi këtë të diel, ora 16 në Tek, për të marrë një makinë Volkswagen Polo 2017-ës. Pyta, urgjent. Tek u 6 vjet, Tek be happy. Eja të festojmë së bashku 6 vjet Tek. Ju dhurojmë ulje deri në 50%. Nga data 16 deri në 19 nëntor. 4 ditë lumturi. Festa e surpriza çdo ditë në orën 18. Torta e ditëlindjes, qindra dhurata, koncert festiv. Si të dhurojmë Volkswagen Polo 2017 të dielën ora 18. Eja të festojmë 6 vjet lumturi. Mos harro, shfleto edicionin e ofertave për më shumë surpriza. Tek, be happy. E pa të zërë Nami në Tek, 6 vjet Tek. Dhe bëjmë një gjiro Ledio me princin Aleksandr. Jan Alet, pas vinë princin i Bofshës. Artu Zhej, 360 gradë, pika lë. Loreta Berami, botimet Pegi. Vëllimi Treti Ferrandes, duhet të mbisi shkoni urgjent në Panajir. Robert Aliet Dragot, miku imi vjetër. Piktori papar. Për produktin artistik, po nga Pegi. Tirana horizontale, go west. Për Zhej. Për Zhej në papar. Edhe falendroj Ashmate Ledio Eglon. Eglon dhe Teoren Ledio. Që vjen me një super ofert të nxehtë në këto ditë të ftohta dimri. Soba dhe oxhagje me pelet për gjitha llojet e ambienteve do t'i gjeni. Me një super ofert vetëm me Teoren, dizajni dhe cilësia italiane. Dhe u ndihmojnë të kurseni pafund. Teoren ju jep mundësi të bleni dhe me këste në 0% dhe jo vetëm. Transport dhe instalimi falas, po. Dhe ndezja e parë falas.
Ku e gjeni teorem e shfare e thjesht. Në Tiranë Dërruja Kavajës, kompleksi Park Construction, ish park autobusëve. Në autostradën Durrës-Tiranë, kilometri 15 me Suti dhe Maminës. Në Durrës të lagja 14 rruga e Enver Zazani, e bal busit dhe Azem Ajdarit. Teorem, your home! Urgjente Teorem, nuk do bëni Krishman. Do gjeni super oferta sot, edhe o gjak me pelet. Pyta, urgjent. Adresa të gjithën dhe i. Teorem. Teorem, your home. Bravo, Orest! Arrivi në brama Toksor! Jeni një kërë live në të P2, pjesë të 2. Të emisioni tim Zonë e Lirë, 589, me Sofin! Sofia sot të rveshur, prapë shumë bukur. Sofia që është bjonde, vishet me zeza, edhe është studente në juridik. DJ Qerimat, tashmë interkomptarizuar. Të gjithë ju i doni të kërkoni dhe takoni DJ Qeni për eventet tuaja familjare për jo vetëm, shkruani në numrin e celularit 068 20 02 868. Sofia do kaloj DJ Qeni për të marrë vesh. DJ Qeni do kaloj një natë të papar për ëndrën tuaj, mos e harroni. Nikos, Baristi Nikos, ka përua shkolle Barizi Abbas, jemi në studio. Me Ama Iskofi, kafe ju e preferuar me qumë është ftohtë, ndërkohë, shumë shpejt, Indrit Qobani në studio, që sa po ka marrë një Ama kafe, Tani Mami, që ka marrë një Ama Iskofi, Princ Aleksandr, Jarl Alet Basvil, Princ i Libofshës, Artur Zhej, 360 grad, Pikal, ose pa Pikal, në Ora News. Loreta Berhami e Pegit për Ferranten, vëllimi tret, edhe Roberta Lia e Dragot për këtë produkt 24 foto bardhezi, 24 foto bardhezi nga Tirana, që duhet a keni pa tjetër në shpinë tuaj. 24 frame në sekund, Tirana horizontale, go west nga Roberta. Mund të gjeni në Panajir, nesër dhe pas nesër. Edhe ju kujtoj që jemi në 10 minutat e fundit, dhe ju kujtoj në 10 minutat e fundit të debatit, dhe pasaj Zheji dhe Princin do i lë të lirë. Loreta, një pyetje shpejt e shpejt, Princ, ke vetëm 1 minutë kohë për të përgjigjur. Po. Atëhere, pyetja ime është kjo, shumë e thjesht. Ideja më duket e mirë, po pse duhet... Ideja e kujt Loreta për atë publik që vjen tani dhe se kanë dëgjuar debatin fare. Ideja e të transformuarit të një vendi çfarëdo të vogël në një principat brenda Shqipërisë, në të ngjashme me principatën e Monte Carlos apo Monakos. Biles unë do kisha thënë, siç tha dhe ai e përmendi pak më parë, pse jo gjithë Shqipëria. Tashti, pyetja ime është, pse duhet të vinë, çfarë interesi kanë bankat dhe institucionet e ndaja financiare të vinë në principatën tuaj, sepse kur u krijua Monte Carlo e Monaco kishte një sër situatash historike dhe mbi të gjitha kërkohej një bank ose një bank konkurrente kundrejt Zvicrës etj. Pse do vinë në Shqipëri ose në principat? Ç'interes kanë? Në principatën e Libofshës. Po, të Dragotit ku duash ti, ç'në si ka kush kjo principata. Kjo është pyetja e Loretës Princ. Loreta do principat tjetër. Pourquoi c'est l'intérêt de la finance de s'intéresser à cet endroit-là? Se është interesi financës për të investuar. Se do vinë këto bankat ju keni thënë që... Déjà, moi, je marche toujours avec un certain feeling.
Unë eci me një feeling. Et avec une histoire. J'ai une histoire avec les Balkans, une histoire historique. Et quand j'ai traversé les Balkans plusieurs fois, j'ai voulu retraverser l'Albanie l'année dernière et je suis tombé sur cet endroit et spirituellement, je me suis arrêté là. Et ça représentait ce que je cherchais. Edhe prezanton të atë që unë kërkoja. Jashtë pse e kërkojnë ata tjerët, jo pse e kërkoni ju? La question c'est pourquoi les autres ils doivent venir, pas pourquoi vous aimez. Parce que j'ai toujours emmené avec moi un groupe de gens. Një grup njerëzish. J'ai toujours amené avec moi un groupe de gens, que ce soit. Kështu që në esencë ju po thoni më besoni mua se unë jam lideri I duhur. On est un groupe. Un cercle de personnes. Finalement, ce que vous êtes en train de dire, c'est croyez-moi, moi je suis le leader. Moi je peux. Non, je dis pas. Croyez-moi, je suis le leader. Je dis pas. Croyez-moi, je suis le leader. Croyez-moi, je suis le leader. Ça voudrait dire encore des promesses. Moi, je ne fais pas de promesses, je fais des actes. C'est la grosse différence. Tout ce que j'ai fait dans ma vie, je l'ai fait. On peut le voir. Après, on est d'accord, pas d'accord. La première chose, c'est que moi, je parle d'argent. Il n'y a rien de spirituel dans l'argent. Non, mais la grosse différence avec les autres, c'est que les gens ont peur de parler d'argent. Diferenca me madhe me tjerët është se kanë frikë flasim për para. Il est vrai que pendant 18 ans j'ai pas. Dërgoj që është e gjitha shpirtërore paraja. Po ai tha e ka shpirtërore, s'ka asgjë shpirtërore ke paraja. Finaja shpirtërore, gjithçka shpirtërore. Je viens d'une famille de pétrole. J'ai vécu 18 ans. Vi nga një familje naftës, shpote dela. Vi nga një familje naftës. J'ai vécu 18 ans aux États-Unis. Kam jetuar 18 vjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jam rritur në Zvicër si gjithë dynjaja. Je parle d'argent. Dhe sigurisht që do flas për para. Et je vis dans l'argent. Dhe jetoj në mes të parave. Mais je préfère parler d'argent avec les gens parce que po preferoj të flas à la fin de la preferoj të flas për para me njerëzit. Sepse në fund të muajit le fermier ce qu'il veut, bujku, c'est pouvoir payer bujku atë që do, ce qu'il doit. Është që të mund të paguajë atë që duhet paguaj. Moi, ce que je fais, c'est aussi vivre avec les fermiers. Unë atë që bëj është që unë jetoj me bujqe. On vit avec des fermiers autour de nous. On vit avec des employés. Ne gjithë jetën kemi jetuar me punëtorë dhe me bujq rreth rrotull. Avec mon grand-père de 35 000 employés. Me gjyshin tim që kishte 35 000 punëtorë. Je me disais comment je vais payer les 35 000 employés. Ai çdo fund muaji thoshte si do t'i paguaj 35 000 punëtorë. Ils se disent pas comment je vais payer les employés. Dhe politikanët tu dhe njerëzit që qeverisin nuk e kanë këtë problem që si i paguajmë njerëzit. Moi, le premier du mois, je me disais comment je vais payer. Unë ditën e parë të muajit thosha si do kem, parce que 35 000 employés, c'est pas 5. Se 35 000 punëtorë që ka pas gjyshim nuk janë 5. Donc j'ai eu l'épreuve à 30 ans de me dire comment je vais faire. Le dio mos rritë unë ndërkohë rritë ai dhe unë flas. Ti vetëm ulja pak zërin. Il faut faire beaucoup d'argent. E kuptuam, prince, on a compris là. Prince, oui, mais prince, on a compris là. On n'a pas le temps, non mais on n'a pas le temps. Non mais on peut pas. Non mais la grande problématique, c'est que on reproche aux gens d'avoir de l'argent. On reproche aux gens d'avoir de l'argent. Mais à ceux qui ont de l'argent. Alors que c'est eux-mêmes qui amènent l'argent. Ça c'est important. Nuk ka përgjigje më. Pyetje e Robert Dragotit. Robert Alia Dragot, një sekondë gjej. Robert Alia Dragot, pyetje për princin Jarl Ale de Basville, princin e Lipofshës. Unë kam një pyetje e gjys tani. Po, se pyetje e gjys sepse nuk u dha përgjigje pyetjes Loretës. Unë duhet që brenda orës ime pa 5 të mbaruar me ju, me Tani Mami dhe me Indri Plak. Dakor. Ime tani e plot është që qa do ndodhi me ata që duan Shqipëri naturale, do më dhe këtu ne flasim ta bashkojmë Shqipërin, që të bëjmë i shtet, edhe këtu ka një opcion ta përçam Shqipërin. Ka luft, du me ditë do bëhet në i luft. Bësi interesua, bile, bësi ku të përçam gjitha kjo. Do bëhet luft me ne që duam Shqipërinë, unë përshënë nga ata që duam Shqipëri me vla. E duam Shqipërinë të madhe unë. Nuk ngope me këtë Shqipëri edhe shoft pa mundur që ne të gjejmë zgjidhje me këtë Shqipëri cop të vogël. E duat madhe sepse ashtu kemi qenë. Du të shkojnë në origjinë.
ju donit merri një copë, donit na kafshoni. Tu as compris la prince? Po, unë shoh juve si qenë. Do të më hash një copë mish. Mos, Berti. Jo, them kështu në kuptimin e mos e përkthej ashtu. Të ujkut. Sa kuptohet mirë për njështë. Të ujkut, po. Ujku që do të Lulu. Alors, prince, a mund të përkthej për të fituar kohë? Prince, est-ce que tu as compris ce qu'il a dit là? Oui. Est-ce que ça a été bien traduit là? Donc, il vous conçoit, enfin, il te conçoit comme un loup qui, si tu te caches le frigiste. Montre, voilà. Un loup qui mord une partie de l'Albanie, alors que lui, il est pour la grande Albanie, lui. Mais c'est absolument pas le cas. Et Robert, je pense que tu le sais bien, c'est absolument pas le cas. Nuk mendoj se është ky rasti, Robert, e ti më duke se di shumë mirë të gjë, edhe pse bën këtë pyetje. Parce que c'est une question, c'est une question. Non, mais pour donner une occasion de répondre. Tu sais que c'est absolument pas le cas parce que je me bats contre le traité de Versailles et le traité de Westphalia. Je me bats contre le traité de Versailles qui a découpé l'Europe. Unë po luftoj kundër traktatit të Versailles sot. En cheesecake. Një sekond, prince, s'il te plaît. Alors, unë luftoj kundër traktatit të Versailles qu'est-ce qu'il a fait le traité de Versailles? Qui a découpé l'Europe en që ka ndarë për gjysmë Europën si një cheesecake. Voilà. Cheesecake është ëmbëlsira që keni e qef hani pasi hanë ushqim. C'est une métaphore, bien sûr. C'est une métaphore. J'aime le cheesecake. Mais et c'est ça sur lequel je me bats. C'est pour qu'on ait une Europe unifiée. Quand je me suis battu pour la réconciliation de l'Est et de l'Ouest avec le mur de Berlin, j'ai été un des fervents de cette réconciliation. Një sekond, tani në do të përkthim, mos miku. Përkthim. Një sekond, Prince, traduction. Kam luftuar për traktatin kundra traktatit Versailles dhe Westfalias dhe kam qenë në murin e Berlinit kur ka rënë muri i Berlinit. Dhe kam luftuar gjithë jetën time për këtë pjesë. Donc aujourd'hui, ce que je suis en train de dire, et c'est ce que je dis en tous les pays de l'Est, et il y a des pays de l'Est qui sont complètement avec moi, comme la Tchéquie, comme l'Ukraine, qui me disent, et l'Hongrie, etc., qui me disent, ok, on y va, parce qu'il faut y aller. L'Europe de l'Ouest est morte. Europa këtu ta përkthej vetë tani se këtu kam qef. Europa përndihmore thot ka vdekur. Passé par la dette. Europa përndihmore është e zhytur në borxhe, ka mbaruar thot. C'est le moment pour l'Europe de l'Ouest. Ky është momenti për Europën e lindjes, për se relever, për Europën lindore që të ngrihet, de se battre, dhe të luftoj, et de prendre le pouvoir. Dhe të marrë pushtetin. C'est ce que je suis en train de dire. Këtë jam duke bërë. C'est maintenant. Tani është momenti. Et la finance, que ça soit à Londres ou à Wall Street. Dhe bota e financës, kudo që t'jetë në Wall Street apo në Londër, sont en train de dire la même chose que moi. Dhe Kombet e Bashkuara janë duke thënë të njëjtën gjë. C'est la revanche de l'Europe de l'Est. Ky është momenti i hakmarrjes së Europës lindore kundër Europës perëndimore që historikisht ka bërë një dëm të madh. C'est un combat, il faut se battre. Tani ky është luftë, duhet të luftojmë. Et c'est un combat de tout le monde. Dhe ky është luftë e të gjithëve. Du fermier jusqu'au Premier ministre. C'est pas un combat d'une seule personne. Është luftë e të gjithëve që nga bujku deri te kryeministri. Et c'est ensemble qu'on pourra créer une Europe de l'Est nouvelle parce que vous avez des possibilités, vous avez des ressources naturelles extraordinaires. Bon, d'accord, Prince, là vous parlez comme si nous, on voulait être ensemble. Là, en fait, nous, on voulait créer une principauté. Donc, on veut se séparer, Prince. Mais par la ne duhet të ndajmë, ju. Ky flet kur do krijojmë Europën e bashkuar lindore. Jo, ne do ta ndajmë, ta coptojmë plak. Mais par Monaco, il y avait un rêve. Mais par Monaco, il y avait un rêve de rassemblement. Po, duke u krijuar Monaco, Principata e Monakos ishte ëndra për të bashkuar, po. La neutralité de Monaco permettait le rêve du rassemblement. Neutraliteti Monaco sot, në fakt lejonte ëndrën, le rêve de rassemblement. Ëndrën e bashkimit, e ribashkimit. Il faut pas oublier que, comme j'ai dit... Pra me pak fjalë, Princi thot me fjalë thjeshta, duhet të ndajmë një për të ribashkuar apo jo? Le traité de Westphalia, c'est le démantèlement de 1800 États. Edhe një herë, traktati i le traité de Westphalia. Tratati i 1648. Si e themi në Shqipëne? Westfalias në fakt 1648. Në 1648 l'empire se détruit en 1800 États. Perandoria u shkatrua në 1800 shtete. Donc c'est ça qui est important, c'est retrouver à travers une neutralité cet empire.
Donc on ne pourra pas recréer un empire s'il n'y a pas une neutralité. Pra nuk mund të krijojmë një perandorin nëse s'ka një neutralitet. Dhe neutraliteti është, në këtë rast, Principata e Libofshës. Artur Zhej. Mund ta përkthej konceptualisht, domethënë. Për ta mbyllur. Nga Libofsha, princi, imi dashur, kërkon të rizgjoj virusin perandorak që do ripushtoj gjithë Europën. Lindore dhe perëndimore. Pra nga Libofsha, ku është njësoj si princi, njësoj si Arkimedi, që kërkonte një pik ku të vendoste levën, e thoshte Arkimedi, fizikanti madhë, i lashësis, mi jepi një pik ku të vendoste levën, se unë ngrej gjithë botën. Lëviz gjithë botën, po. E këtë thot, mi jepi një Libofshën, dhe unë do bëj një perandori të së mirës, këto shtetet bashkuara të së keqes të Europës sotme, si pas vizionit princit. Artur Zhej për dekriptim, duart rokitje, një sekund, tani. Pyetja është. Jo, është dakord princi me këtë? Tu es d'accord, mon prince? Tu es d'accord, mon prince, avec ça? E te kryptova mirë, është paka shumë. À peu près, quoi. Oui, mais bien sûr que je suis d'accord. D'accord. L'idée des États-Unis d'Amérique a été créée par, n'oublions pas, par des intellectuels européens. Intellectuels européens. Qui ont eu l'envie de faire 50 États totalement différents, un empire. Et qui aujourd'hui sont le numéro 1 empire du monde. Unë mendoj që princi e bëri shumë qartë gjithë parashti. Unë mendoj gjithashtu që... Zë më thuash që e përgjishme është pozitive? Jo, mendoj këtë gjithë që... Kur kam qenë një në Kienë, bërë ndërkallje? Jo, është tama për këtë. Shkoj një në Kienë. Ape klapa? Ape i klap që lidhet shumë me këtë. Mos. Edhe e thoja, do në kinesët të tojnë stacion radio në Cërik. Nuk di si e Cërik me Libofshën. E mbajmë të histori. Dhe i thoja, po mima, pse pikisht të Cërik? E do një Cërik ata? Po. Kinesët, lezeshëm kinesët. Në Cërik është një pik ku pikprerja e valve radiofonike, të cilat shkonin deri në Amerikën jugore dhe veriore, është më idealja në gjithë rruzullit. Me valë të ulta? Valë të shkurtra dhe valë të shkurtra, po. Dhe unë tani thoja, më duke si absurd, po ma thonë inxinjerët aty. Në një malë të Cërikut? Jo, në Cërik. Aty ku është stacioni aktualisht. Po. Edhe kanë habit për këtë dhe këto ishin studime që ishin përë që në vitin 1950. Kinezët. Që nuk janë kotë, janë shkestare shumë të zotë. Tani, shumë pak kilometra largë Cërikut, rreth Bregdetit, po bje mi afrë se gjithë Shqipëria... Shqipëria vogël është, po sigurisht. Në Libofsh, se duket ka disa pikprerje. E kam shpritërore atë vënd, ka shpritërore ta. Kam. Lejtë një atë pjesë. Mjeti. Ti atë nuk e beson, në regu. Jo, po Libofshotët i ta thonë atë. 11.000 Libofshotët, ja se këtë. Problemi është aty, ndoshta është një pikprerje magjike, ku ne do shohim ndoshta një kështjell e rrethuar me banka. Me shumë banka. Minde. E i sekonde. Elevio. Bëjmë një gjiro. Elevio. Bëjmë një gjiro të Casa Italia, vlak, me muzikën e DJ Qerit, po. Një super lajm për të gjithë ju që në ndiqni. Casa Italia, këtë nënton bush, 10 vjetë, plot 10 vjetë, edhe për të festuar të lindje si shduhet të data 17, 18, 19 nënton, do gjenë ulljet për para, të gjitha me minus 50% ulljet, gjitha dyqanat e qendrës, si për shumë OVS, Super Scarpe, Coconuta, Victor Cool, Platinum, Intersport, Reebok, Adidas, si të super oferta speciale në Konat dhe Gotek. Mos arroni bez vjarë për të premte të shtunë dhe djelë, mos urgjent. Festojmë së bashku, Casa Italia, 3 dit ullje, 50% në të gjithë dyqanat e veshje, 17-18 nëntor, plot oferta surpriza, ju presin në qendrën tregtare, Casa Italia. Edhe i qindë Casa Italias, farendoro jashtë mase, Ambra 7-18, që na i sjella të dëzën e të të një shikoni, një ekspres brillant ju ka munguar në shpi, kjo është ekspres i gjithë duhet. Zitoni e keni gjitha pikat në thunej, Ambra 7-18, sponsor generali emisionit. E i sekund, atëre i sekund, para se të farendoro jashtë mase Princin, do e kemi sërish në studio me siguri për eventet tjera, le t'ju edhe njerë, le të shikojmë disa fotografi dhe sa imazhe që Princi ka zhvillua në Libofsh, pikërisht në vendin ku pritet të ndërtohet, le të themi, Principata e Libofshës. Kështjella.
kështjella, nuk e dim, po ja shikoj, Ledio i ka gati. Ledio në tërgo dhe njerë, ja ku janë fotot, shive Zhej se çfarë vendi mrekullueshëm është, deti aty do të jetë tmerrsisht i pastër. Zhej, të lutem shikoj pak këto imazhe. Princi është duke ecur në breg të detit. Aro po mendoj për aksionet e principale. Ja, shive Zhej, në kish, Zhej. Ka futur Berdi në... Shikoj në kish. Berdi miku im Alie. Zhej, shikoj, o Zhej, të lutem, Zhej, shikoj të komentojnë fotot, lutem. Shikoj që të lutem, mos e unë moment televiziv, Zhej, bëhet fjalë për popullin që dëgjon princin në Libofsh plak. Unë vetëm e dua popullin, nuk e komentoj popullin. Nuk thash të komentojnë popullin. Mua më duken imazhet e papara, shive çik, princin duke folur në Libofsh dhe njerëzit bashkë fëmijët që dëgjojnë. Tani Unë kur e pash të fillim fare këtë material filmik, nuk e di pse, po më kujtua Jezusi plak. Nuk e çoj dot. Nuk e di pse Zhej më krijoi Tamam tha vajza aty brava. Po pse, po ti, se ti nuk i shikon, ai ti merresh me budallëqe. Unë nuk po merr me budallëqe, po merr me fotografitë e Berdit. Po, ai ka një kohë tjetër fotografitë e Berdit. Si ka mundësi të ikësh fare nga thelbi më plak, të mikësh periferi prap? Nuk më pëlqen. Berdi është qendër pas pak. Nuk më jam, shiko. Dua princin, po nuk më pëlqen. Po pse? Se e shmitizove në fund tani. Nuk e shmitizova, më kushton. Po duket gjë e vogël kjo që një francez, një pastarës i familjes mbretërore të Anjouve, vjen dhe ju flet Libofsharëve plak? Duket gjë e vogël. Kur do ndodhi prap? Pas sa vitesh do ndodhi prap kjo histori Zhej? A kjo me princin? Jo, kjo është e vërtet. Këtë po them, po se nuk do të më dëgjosh. Po se e shoh që i vin nga mbrapa po një popull dhe shumë tjerëve që nuk janë princa, prandaj. Se ka me princin, e ka me popull. E shikon që e paragjykova popullin. E paragjykova me vetë. Ata vinë nga mbrapa se janë të varfër. Janë të varfër. Jo dhe aqëm, por jo, janë kurios, janë kurioztar, poshtë. Janë të varfër. Do sa dhe presin në gjë ata. Po presin se do sa princi shpërndan hall. Je peux finir sur une seule chose. Je crois que la chose qui a été la plus dure pour moi, et je t'en ai parlé... Gjëja më e vështirë për mua, thot. C'est... J'ai grandi en étant interdit d'aller dans les pays de l'Est. Unë jam rritur duke qenë ndaluar të shkoj në vendet e lindjes. Parce que si nous allions dans les pays de l'Est, nëse ne shkonim në vendet e lindjes, nous allions en prison parce que ma famille était interdite après la deuxième. Ne do shkonim në burg sepse familja ime ka qenë e ndaluar të shkonte në këto vende pas luftës së dytë botërore. C'est un enfant de très dur. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndë për një fëmijë. Parce que je comprenais pas pourquoi ma famille était interdite. Unë nuk e kuptoja sepse familja ime është ndaluar të shkonte në vendet e Europës lindore. Et pour moi, ça a été très très difficile. Je me suis battu contre ça. Je me disais, mais... Unë kam luftuar kundër kësaj, se nuk ka qenë shumë e vështirë për mua si fëmijë ta kuptoja. Et c'est vrai que nous avons toujours été dans notre famille des combattants, des guerriers. Ne kemi qenë luftëtar në familjen tonë. Et c'est vrai que dans mes veines, j'ai cet esprit combattant et guerrier. Në ato të mijat në me venë. Pour ce que j'ai au fond de moi, parce que je suis aussi de l'Est. Në damarët e mi thot, unë jam gjithashtu lindor, Shqipëria është gjithashtu vendi im. Parce que c'est aussi mes racines. Janë gjithashtu rinjtë e mia në Shqipëri. Parce qu'on a souffert. Sepse kemi vuajtur. Parce que nous avons souffert de la Deuxième Guerre mondiale. Nous avons souffert du communisme. Gjatë luftës së dytë botërore kemi vuajtur dhe nga komunizmi. Nous étions interdits. Se ne kemi qenë ndaluar. Parce que ma mère a été blessée par le communisme. Se nëna ime ka qenë plagosur nga komunizmi. Et que de nombreuses personnes de ma famille ont été tuées. Dhe shumë vetë nga familja ime janë vrarë për shkak të komunizmit. Parce que nous étions qui nous étions. Sepse ne ishim ata që ishim pra. Parce que nous nous sommes battus. Pastarës familjes mbretërore. Parce que nous nous sommes battus. Se ka faj vetëm komunizmi i prind Stalin, sepse të gjyshme të tu i nga prerë kokën në Francë. Non? Là, tu as compris là ce qu'il a dit. Ce n'est pas seulement la faute du communisme, il dit, parce que même en France, on a coupé la tête du roi. Qui n'était pas notre cousin et qui était officiellement notre cousin au 27e degré et qui a pris le trône contre nous. Që ka marrë fronin kundër nesh. Do më bëj që e keni pas kundër, ka ardhur mirë për atë kokën aty. Il est vrai que ça fait 1500 ans que notre famille est le fruit de beaucoup de guerres. C'est vrai. Notre famille a créé la guerre la plus grande qui a été la guerre des 100 ans. Familja jonë nuk e pyet akot. Familja jonë thot, familja që ka krijuar luftën e 100 vjetëve, la guerre des 100 ans. On est une famille aimée et détestée. Je një familje e dashur, pra që na duan dhe që na urrejnë. Okej, Zhej je i madh, princ,
Falenderoj jashtë që më erdhe. Burë, do të thëjë kështu, princ, je princ. Princ. Ma burë. Zhej, je i Ja madh. themi je princ? Princ, je princ. Je princ. Mon princ, do thoshe Zhej. I madh ky princ. Mon princ. Po, tash Nuk do ishte kundër. Nuk do ishte kundër. Nuk do ishte po kundër. si ka mundësi, për që nuk isha një shpat prince, ta të bëj tak, kaloros, tak. Princ, një sekund. Para se ti ikësh nga studio së bashku me Zhejn, për nderin tuaj, princ, Ledio, Roberti dhe unë, gjatë përgatitjes së këtij debati, ka qenë ide e Roberti, tha, Arian, me që princi tha, do visit princ të radhe, nuk do të flasi për jetën e tij private, tha, mund të vendosim pak në sfond, tha, disa qaste, tha, një klip shumë të ri që e ka bërë një këngëtar shumë i njohur që quhet Marilyn Manson, dhe klipi që zhiruar nga Johnny Depp, apo jo? Johnny Depp dhe nga dy femra. Është një klip i cili nuk mund të futesh do ta shohësh nëse nuk je 18 vjeç e sipër, nëse je 19 vjeç nuk e shikon dot. Të ndalon në YouTube, po ne sigurisht kemi zgjedhur sa skena që janë normale në këto orë, nuk mund të vendohet më shumë. Atëherë nuk është për Loreta. Sa për t'ju respektuar pak princin. I Loreta do të kurizin, në këto momente ja shikoni Ledio ka gati, sa për të ishte thjesht një atmosferë për gjithata që kanë ndjekur historinë e princit, të Eglës dhe të Alesias. Për jetës treshe që këta kanë bërë. Jo, po s'jap ma zjetë keq që të shikosh, kemi zjetur pjesë që nuk kanë lidhje. Ja, shikoj, Ledio. Dhe se si quhet, si e ka tillin Ledio? Vra... Kill for me. Kill for me. Vra për mua. Kill for me. Vrit për mua. Ja, shikoni. Dhe me këtë e përcjellim princin dhe Zhejin, po ja shikoni njërë të shikoni. Ishte për nder të princit Aleksandr, Eglës që është në Paris, dhe Alesia si në shef për dal. Princ, merci beaucoup. Zhej, falenderit. T'as connu l'équipe, t'as senti l'équipe. Y'a des chevaux plus que dans ton lambeau. Tu t'es fait rafaler dans le dos. Trop long pour que tu nous rattrapes. T'es né dans les choux, je suis né dans la braque. La liberté, mon frère, c'est savoureux. Tu rentres chez les tampes, t'en ressors amoureux. Pour ceux qui font des sous comme nous, LWA dans le sang, on vous mettra à genoux. Nouvelle caisse, nouvelle yasse, Rolls Royce, pétasse, trop stable, 20 bouteilles, toujours calibré dans le club refrain. On te monte en l'air.